vende të zhvilluara. Po. Ka vende që janë në zhvillim. Ka vende që janë të pazhvilluara, edhe vendi jonë. Kur ka krenari i parë, u dali ka shit lëpen për me shkollu kalin. Çamëria dhe Kosova u sakrifikuan në vitin e mbrapshtë 1913 nga padrejtësitë historike, pikërisht që të mbetej Shqipëria politike që është sot. Kaq shumë sa që nuk e kam menduar ndonjëherë me emrin Çamërie në Kosovë. Rrëfenjet e gjyshit, gjyshët e vrasjet. Pra, për ta risjellë çështjen çame, historinë e saj në radhë parë për shqiptarët, imagjino se ku ishin. Por mua si shqiptar i Çamërisë, por dhe me përvojë politike, unë e ndjeja shumë detyrim karshi shqiptarëve të Çamërisë, që t'i përfaqësoja për shkak dhe të eksperiencës. Dikush thotë po na prishin me Greqinë, dikush thotë jo po prit se Bashkimi Evropian, gjëra të tilla. E kam fjalën për Hashimin, Kadriun, Jakupin dhe Jakupin dhe Rexhep Selimin, që të cilët janë herojtë e Shqipërisë, ata janë Hagë. Aman, aman, me shpëtoj, oh, me shpëtoj, alltia e shkret, aman. Ka bu bia i lojnë dhe mos dilni prej orës 11 deri me 15 shtator. Kina ka dik nona, kina ka dik nona. Nuk po di qysh me ja bo, se pa ty nuk mundem mo. Du me di ta je mirë, boj natis me.